Reshjet e fundit kanë bërë që të shtohet aktiviteti në mirëmbajtjen e rrugëve. Por, edhe përkundër kësaj, për shkak të reshjeve të shumta të Borës, Ministria e Infrastrukturës njofton se është bllokuar pjesa e rrugës në pikën kufitare me malin e zi, në kull, rruga Brezovic-Preval, si dhe pjesa tjetër e kësaj rruge në Pushimoret, deri tek qendra e skijimit, rruga Mitrovic-Bajgor, rruga për fshatin Tugjev si komunës së Kamenicës. Pjesa e rrugës për Kaçanik është bllokuar vetëm për qarkullimin automjeteve të rënda, kamioneve, për shkak të pastrimit të rrugës. Ndërsa, rrugët e tjera janë të vendit ton, janë të kalueshme duke përfshirë edhe autostradën Ibrahim Rugova. Ministria e Infrastrukturës është duke punuar pa ndërprerje që të ketë një mirëmbajtje të rrugëve sipas planeve të parapara për mirëmbajtjen dimërore të këtyre rrugëve. Ekipet tona janë duke punuar pa ndërprerje në mënyrë që të gjitha rrugët të jenë të kalueshme për qarkullimin e qytetarëve të vendit ton. Edhe Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka bërë të ditur se në disa vise të Kosovës, Bora ka arritur deri në 1 metër në Budakov, Katolin e Gadime.